E përditshmja italiane Corriere della Sera shkruan se në plazhet e vendit fqinj po ndihet konkurenca e Shqipërisë dhe pikërisht për këtë arsye italianët po ulin çmimet e shezlonëve. Italia po ndjen konkurrencën e Shqipërisë. Në një reportazh të gjatë të prestigjioze Corriere della Sera thuhet që në titull se në plazhet e njohura po ulen çmimet për shkak të konkurrencës me plazhet shqiptare. Gazetari Andrea Galli i ka kushtuar vëmendje Milano Marittima, një nga plazhet e njohur të Emilia Romagnas, ku tashmë mund të gjesh shezlon edhe me 10 euro në ditë, dhe kjo për t'i bërë pushuesit italian të mos e kalojnë Adriatikun. Në shkrimin vizohen përpjekjet e bizneseve vendase për të joshur pushuesit me çmime të favorshme dhe jo spekulative, duke bërë që çadrat të mos e kalojnë kufirin e 30 eurove në ditë. Milano Marittima u ndërtua në vitet 1900 nga milanezët e vjetër dhe ishte shumë i frekuentuar nga shtresa e mesme, por u braktis vitet e fundit. Po ashtu, hotelet dhe restorantet kanë ruajtur linjën e trashëgimisë të tyre pa bërë transformime thelbësore. Në shkrim, thuhet se ndërkohë në Ballkan mund të gjesh ndërtesa të reja dhe moderne që po joshin turistët, si në Kroaci dhe më së shumti në Shqipëri. Shqipëria, sipas Corriere della Sera, është kthyer në një vend ku italianët po investojnë në apartamente, si një vend pushimi në çdo stin. Ndryshe ndodh në Bregdetin italian, ku sipas saj më së shumti ambientet për shtëpi të dyta apo pushimi merren vetëm me qira.